Jemi sërish bashkë në studio për të diskutuar sa I përket zgjedhjeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërkohë që na bashkohet në Skype Bledar Kurti. Faleminderit. Përshëndetje Alba, përshëndetje ju të shikuesve tuaj. Ndërkohë kam në bisedë Alba Çelën që ishte edhe pak më parë, po nis me ju Bledi. Sa I përket sondazheve nga materiale që ndoqëm nga Euronews, është një përqindje thuajse e shumë e vogël, por që mund të bëj diferencen, pra 1% paktën nga sondazhi kryesor ai I përgjithshëm. Kush mund ta bëj diferencen? Duke marrë ju e përmendët dhe në insertin tuaj që në 8 vitet e fundit sondazhet kanë qenë të gabuara, sidomos në vitin 2016 kur Donald Trump kandidonte me Hillary Clinton. Nëse ju kujtohet, në atë periudhë sondazhet e ngrinin teje të lartë Hillary Clinton. Ndërkohë ne e dimë rezultatin që fitoi Donald Trump. E njëta gjë ndodhi në vitin 2020 dhe sondazhet sërish gabuan për shkak se sondazhet kanë vetëm një qëllim për mendimin tim, për të ndikuar në opinionin publik, ata e egzageruan për të shërbyer të njërës pal apo tjetër. Ndërkohë që bazuar mbi këto gabime të së shkuarës, të gjitha mediat kryesore, CNN, New York Times, Washington Post, dhe agjensit që meren me sondazhet, janë më të kujdesshme kësaj here, duke mos egzageruar publikisht mbështetjen e tyre. Kësisoj, kemi një nivel kokë më kokë, si shtë themi në Shqipë, janë aty për aty dhe fituesi mund të jetë njëri apo tjetëri, kjo bazuar mbi sondajet. Por, ka dhe elementët tjerë të cilët nuk janë përlogaritur në nxjerrjen e një përfundimi mbi fituesin e mundshëm. Dhe kjo ka një seri elementësh të cilët kanë të bëjnë me polarizimin e tepruar të publikut dhe të shoqërisë amerikane mbi shprehen, pra nuk janë më të lirë të shprehen lirshëm preferencët e tyre politike ose mbështetje për një kandidat caktuar. Kjo e bën të vështirë matjen e opinionit publik. Është dëshmuar, unë kam dëshmuar dhe personalisht që shumë mbështetës të Trumpit kanë preferuar të heshtin sa herë komentohet për çështje politike, si kurse edhe nga ana tjetër, sepse nuk është më ajo liria e cila garantonte një lloj qetësie dhe bashkëpunimi dhe një lloj sportiviteti midis partive politike. Është ndryshuar fatkeqësisht politika në përçarëse se sa të jetë bashkuese. Et pluribus unum është motoja e SBA-s, na shumë një. Por vitet e fundit, fatkeqësisht këtë moto të kahershme të SBA-s e ka ndarë politika. Dhe kemi dy ekstreme opinionesh politike apo preferencash mbi kandidatët. Dhe kjo e bën të jetë vështirë parashikimit përmes sondazheve. Por thëm kjo ka zhvilluar, ka patur shumë zhvillime dhe realisht fituesi mund të jetë ose njëri ose tjetri. E qartë, ndërkohë Alba vetëm pak ditë më parë je kthyer në Shqipëri pas një udhëtimi të gjatë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku ke parë edhe atmosferën parazgjedhore. Atë atmosferën mund të themi shumë pranë këtij procesi që do të shohim se si do të shkojë. A ndihen në fakt se kush mund të jetë fituesi nga mbështetja që ke parë tek qytetarët, tek takimet që ke bërë? Jo, unë në fakt nuk ndjeva se kush mund tjetë fituesi, po ndjeva disa elementet të tjera të cilat I pash me shumë kureshtje dhe me shumë kërshëri. Për shembull, më pëlqeu të merja më shumë informacion mbi gjitha mënyrat se si mund të votohej në Amerikë. Pra se sa shumë opsione kishte atje dhe jo çdo gjë lihej në ditën e votimit, por kishte shumë dhe shumë qytetarë që preferonin të ushtronin të drejtën e votës paraprakisht, pra ajo që quhet early voting, votimi para ditës së votimit, apo dhe votimi me post. Sigurisht që është një vend shumë I madh, mbi 200 milion votues, kështu që edhe pasja opsioneve ishte diçka krejtësisht e nevojshme, po duke përpjekur të nxjerrja disa leksione dhe çfarë mund të ishin praktikat më të mira për të marrë në vendin ton apo në vendet e rajonit, pasi në program ishim me njerëz nga gjithë
Europa, më pëlqeu të shikoja ato elementet, sidomos për shembull për votimin me post, të cilin ne do ta eksplorojmë nëse qoftë edhe në zgjedhjet e tjera për diasporën ton. Aty ne kishim disa oficerë të projektit, të cilët na treguan zarfin, na treguan modelin, pra manualin se si votohet, jo fletën e votimit sigurisht, sepse ajo është konfidenciale, por manualin dhe atë zarfin bojqelli të lehtë në cilin ato vendosnin votën e tyre, e hidhnin në post dhe me besim të plot në këtë institucion, nuk kishin asnjë pikpyetje që kjo vot do të shkonte në mënyrë me integritet në duart e atij që do ta numëronte. Kështu që për mua kjo pjesë ishte shumë e rëndësishme, pra mënyra institucionale se si organizohej procesi, kush ishin njerëzit mbi të cilët vendosej ky besim, kush ishin praktikat e konsoliduara, sepse këto do të jenë me shumë rëndësi edhe nëse do të ketë në një lloj trazire apo në lloj kontestimi të rezultatit, gjithçka pasaj do të hidhen syt mbi integritetin e procesit. Duke qenë se, si thash, edhe projekti kishte për qëllim që të kishim një lloj krahasimi apo një lloj përvoje mësimore, edhe ne këtu vuajmë shpeshherë nga integriteti i procesit, kështu që u përpoqëm të shihnim këto element, po ashtu edhe disa element të gazmor, siç mund të ishin produktet e ndryshme të branduara me emrin apo fytyrën e kandidatëve që varionin deri tek çokoladata të mbështjella me fytyrën e tyre, dhe kjo i jepte një lloj energjie, një lloj dinamizmi që njerëzit shprehnin preferencën e tyre dhe ndoshta dhe financiarisht mbështesnin fushatat e kandidatëve duke bler apo duke u pajisur me këto produkte. Gjithashtu ajo që është tipike, si mund të themi një skenë nga përditshmëria e jetës amerikane, janë ato tabelat e vendosura në përlëndina që shprehin mbështetjen e një familje të caktuar dhe lexojnë emrin për shembull ose Trump Vance ose Harris, dhe kjo është që mund ta dallosh në një lagje të caktuar kush shumica e shtëpive këmbështesin apo me kë kandidat kanë preferencën e tyre. Bledim. Këto ishin disa observime si duket nga përditshmëria më shumë. Po, vetëm një detaj do të marr nga Bledi sa i përket këtyre zgjedhjeve. Ndërkohë që jemi në ato ethe të fundit të garës për të parë se kush do të kryesojë shtëpinë e bardhë, ndërkohë në Washington, gjithu Washingtoni është vënë në gatishmëri të lartë për një dhunë të mundshme nga mbështetësit e Trump, nëse do të humbë këto zgjedhje, dhe aludohet se mund të ketë edhe një ripërsëritje të skenarit të 2021-shit. Ke një koment për këtë? Pak ditë përpara ne diskutuam këtë apo jo? Po. Ju kujtohet, ne diskutuam simbolikën dhe për llogaritjen e çdo gjëje në PR, pra public relations, në që ka të bëj me mesajët e dënë ndaj publiku. Pra, unë nuk e besoj që do ketë razira, për është në emër të trazirave të mundshme, sa po u rikujtua 6 janari 2021-it. Pra, është gjithashtu, është një pjesë e kambit të Kamala Harris, është një lloj manovre